Do të flasim për këto, do të flasim për samitin në OSBE-s, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë ish ambasadori Nagim Nesho. Ambasador Nesho, faleminderit që jemi ne. Faleminderit ju, Esmeralda. Ditë intensive në Shkup, çka me pak fjalë tregon edhe se si është Europa sot, apo jo? Sa e përçar, sa konfliktuale. Ju keni drejtë. Ju keni drejtë, OSBE-ja është një nga institucionet kryesore të sigurisë europiane dhe si e tillë funksionon në bazë të konsensusit. Ne kemi parë që tashmë Perëndimi kërkon një rrugë dialogu edhe me Rusinë, prandaj shikojmë që roli i Rusisë po merr hapësira si në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ashtu dhe në OSBE. Po të ishte se Perëndimi do të ishte blok dhe nuk do të kishte shtete të cilët do të bënin një kompromis dhe për pranuar Rusin, ajo nuk do të pranoje në Shkup që të vinte ashtu si një ditë në Poloni. Polonia e refuzoi. Po, si në Poloni. Por këtu kemi parasysh që ishte tentativa e parë. Kjo tregoi si thatë juve që Europa është e ndarë. Kemi vendet baltike, vendet e iniciativës së tre deteve, të cilët janë vendet të Bashkimit Evropian tepër të fuqishme, por që kanë një sensibilitet shumë të madh për çështjet e sigurisë përpara interesave kryesore të Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, kemi edhe vendet e Bashkimit Evropian, të cilët kërkojnë që kjo krizë, duke patur parasysh që sot në botë ekzistojnë shumë kriza të tjera, të mund të menaxhohet në bazë të diskutimeve për të ulur tensionet dhe për të në Shkup ishte deklaratat in extremis të Lavrovit, pozicionit i tij, që i cili tregonte sidomos në rastin e Kosovës, po, për ta quajtur si një precedent të mos funksionimit të OSBE-s dhe të komunitetit ndërkombëtar, kur një vend si Serbia, e ashtu quajtur, i është cënuar sovraniteti i tij, ishte një politikë justifikuese. Nga ana tjetër, kemi parë që vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet aleate të tyre, siç janë vendet e Ballkanit, kanë kritikuar politikat revizioniste dhe ekspansioniste të Rusisë. Dua t'i marr pak një nga një. Ishte në pamjen e parë. Po. Në pamjen e parë, domethënë ajo ç'a perceptuam nga ky summit. E kuptoj. Por një detaj që ndoshta edhe nuk është, po unë ashtu e pash, ishte fakti se qoftë Bujar Osmani, ministri i jashtëm, kryesuesi i OSBE-s, e falenderoj shumë Shtetet e Bashkuara, ambasadorin amerikan, për gjetjen e këtij konsensusi për vendin i cili do drejtonte OSBE-n. Pra, gjetjen e një konsensusi me Rusin i bie në këtë rast. Pam përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që pati një gjuhë më të zbutur krahas për ndaj Rusisë se sa herët e tjera, kur e kemi ndjekur shumë më jashtë për ishte përfaqësuesi Britanisë së Madhe, por nga ana tjetër dhe Lavrov ju referua NATO-s, u ndal vetëm te Kosova, pra duket sikur ka një farë shkrirje akush, po them, edhe një tentativë për t'u afruar mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë, pasi dihet se Shtetet e Bashkuara janë aktori kryesor që mund të ndryshojë qasjen e Rusisë. Vëzhgimet tuaja janë shumë të sakta dhe këto janë nuancat që kanë përcaktuar këtë samit, pozicionet e vendeve më të fuqishme. E kemi vënë re që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin me tonet urta. Ne po e shikojmë sepse situata ku po precipiton është sigurisht lindja e mesme dhe dihet roli i Rusisë me proksit e saj, siç është Irani, që përpiqen të destabilizojnë për të rikthyer në tavolinën e madhe të bisedimeve me Perëndimin. Prandaj vet Perëndimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës BE-ja nuk mund të përballojnë një front total ku vendet autokrate, vendet me parime jo demokratike në udhëheqjen e tyre që kanë në funksion përdorimin e forcës për të rritur zonat e tyre të influencës, sigurisht tani janë në një aksion. Dhe ky aksion duket nga shumë konflikte të menjëhershme për t'i bërë presion Perëndimit. Ajo që tha dhe se theksoi përfaqësuesi amerikan, sidomos ambasadori dhe i tyre në OSBE, është që
këto bisedime me Rusin nuk do të fillojnë, sidomos tani në mes, pa vënë përgjegjësinë për aktet e kryera, genocidin, luftën, vrasjet që kanë bërë në Ukrainë. Domethënë, Perëndimi kërkon një konsensus, por nga ana tjetër kërkon që edhe ata njerëzit që kanë shtyrë drejt aventurave të tjera të papërgjegjshme duhet mbeten përgjegjës, për arsye sepse nuk funksionon rendi liberal botëror në bazë të mos respektimit të institucioneve, drejtave njeriut dhe kështu me radhë. Prandaj është vëzhgim tepër i saktë, e pash edhe unë, nga një anë këto samite kanë atë individualitetin e shumë shteteve. Për shembull, tani në mëngjes pash një deklaratë të vendeve të Ballkanit Perëndimor që flisnin një statement edhe një dakordsi të gjithë ministrave të vendeve të bashkimit të Ballkanit Perëndimor në luftën kundër korrupsionit. Domethënë, kjo është për të qeshur sepse dihet që regjimet në Ballkan, duke përfshirë që nga Shqipëria, Serbia, janë në regjime hibride ku nuk funksionon as demokracia. Po, Lavrov thoshte se Europa është më korruptuar se ne. Dačić, e kisha për ministrin serb. Dačić mund pretendoj çfarë doj, por duhet di që Europa bazohet në respektimin e disa vlerave dhe principeve. Nuk është një vend që shpreh nacionalizmin hapur për të justifikuar politikat e tyre agresive, ashtu si Dačić e ka për dëshirë politikat pro-ruse të hapësirave sërbe, ruse për destabilizuar. Janë vende të cilat pretendojnë që respektojnë standardet europiane dhe perëndimore, por në të kundërtën justifikojnë vetëm forcën dhe pushtetin e tyre autoritar në shkëmbim të rritjes interesave dhe zonave të tyre të influencës. Ambasador, largimi i sekretarit Blinken, i sekretarit të ri britanik, ish kryeministri David Cameron, dhe i Borrell, ata erdhën në Shkup, erdhën një natë më përpara, morën pjesë në atë ceremoninë informale që bëhet darkën, pra për dhënë një mesazh që ne jemi pjesë OSBE-s, u larguan kur nisën zyrtarisht punimet, kur ishte edhe Lavrov. Si e interpretoni këto, ata ikën, por lanë në nivele jo të ulta, jo në nivele ambasadori, sërisht përfaqësuesit e vendeve të tyre ishin në një nivel të lartë, por jo në atë nivel në të cilin është edhe Lavrov. Çfarë mesazhi dhanë? Mesazhi ishte shumë i qartë që ne na duhen organizata të tilla, të cilat marrin pjesë vendet edhe me ideologji ose me përkatësi të ndryshme, me pozicione të ndryshme. E para, e dyta është që Perëndimit i intereson jo një Rusi agresive e izoluar, por mundësisht që të jetë nën kontrollin dhe vëzhgimin e vendeve europiane, sepse edhe politikat ruse dhe vetë Rusia, ashtu siç e ka përmendur i madhi Kissinger, që vdije, edhe për këtë duhet bëjmë një omazh, edhe ta vlerësojmë figurën e tij të madhe, tregon ashtu si dhe shumë analistë të tjerë që Rusia forcën e ka pikërisht në Euroazi, në qoftë se është një element i shkëputur dhe bashkëpunon jashtë këtij konteksti, pa Europën, pa ato territore të cilat e lidhin geografikisht me Europën e Bashkuar, atëherë ajo është e parëndësishme në rolin e saj si një fuqi strategjike. Prandaj unë mendoj që ky është veprimi që Perëndimi ka dashur, që ne nuk pranojmë me njerëz të cilët janë të komplikuar me regjimin në sulme të kriminale ndaj një vendi sovran si Ukraina. Ne nuk e pranojmë pa u dalë përgjegjësia për këtë, pa diskutuar në të gjitha nivellet ndërkombëtare, por në anën tjetër ne respektojmë funksionimin e këtyre organizatave konsensuale, të cilat kanë një rëndësi tepër të madhe. Që me krijimin e OSBE-s dihet ishte një akt jo vetëm kompromisi midis lindjes dhe Perëndimit për të rifutur Bashkimin Sovjetik, domethënë në respektimin e drejtave të njeriut. Ishte një moment, dua të them, emancipimi edhe zhvillimi i diplomacisë botërore, që jo përjashtues, por inkludues,
Edhe në këtë kuptim, do të vazhdoj kjo politik. Është më mirë t'i kemi brënda, t'i kemi nën vëzhgim, t'i kemi nën kritik, sepse edhe vetë ata kërkojnë që të madhështojnë pozicionin e tyre kur janë prezent në Europë ose në Euroazi. Pra të konsiderohen. Dua të vi pak në Ballkan, e preke pak deklaratën apo fjalimin e Lavrov që u përqendrua më shumë te Kosova, te rajoni. E bëri këtë sepse kërkon ti tregoj Serbisë se ke një aleat që e ke në krah sa i përket Kosovës, apo thjesht po justifikonte aneksimin e territoreve të Ukrainës që ka bërë e kërkon të bëjë sërish në të ardhmen? Në fakt, ju keni drejt, është kjo e dyta, për arsye sepse një fuqi e tillë si është Rusia gjithmonë e ka përdorur Serbinë, ashtu dhe si Serbia e ka përdorur Rusinë për treguar që është aleati i vetëm i tyre pas ulmeve të NATO-s. Duhet kemi parasysh që Serbia dhe regjimi në Serbi kanë ndryshuar vetëm atë kozmetikën e saj, por janë të njëjtë nacionalist, por më të moderuar. Tregojnë që mund të bashkëpunojnë, pretendojnë që të jenë bashkëpunues me Perëndimin, por në thelbet të tyre nuk kanë ndryshuar. Prandaj Lavrovi nuk ka nevojë që t'i bëjë për të patur një aleat si Serbia, por përkundrazi ashtu siç e ka shprehur edhe më parë, Lavrovi i interesat ose problematikën e Serbisë kërkon që ta përdori kuapro ko për të ngritur problemet e tij, çështjet që ka me hapësirat ruse, rikthimin dhe bashkimin në hapësirave të ish bashkimit sovjetik, një nga qëllimet e organizatës së re Euroazia, dhe për t'i përdorur këto në diskutimet në të ardhmen me Perëndimin, si në tryeza të mëdha të vendimarrjes për zhvillimet gjeopolitike në Europë dhe më gjërë, ashtu edhe në vendimarrjen e Këshillit të Sigurimit në të ardhmen. Prandaj, Lavrov, Rusia gjithmonë mendon që të përdori precedentet që mund të gjejë në Europë si një mjet për të realizuar ato qëllimet e saja ekspansioniste në të gjitha territoret që pretendohet që janë zonat tyre të influencës. Prandaj ju keni shumë drejtë që Lavrovi para pregatit të gjitha ka një diplomaci të strukturuar, jashtë interesave tona. Ka një jetë që merret me të. Po, edhe kjo, po edhe vetë Rusia është një fuqi imperiale, e cila gjithmonë kërkon që të jetë dominuese në zonat e saj. Nuk e pranon që të jetë një aktor i thjeshtë, prandaj ka krijuar dhe këto kriza të rënda humanitare, drejt një genocidi që vendet e Bashkimit Evropian shumë prej tyre kërkojnë që ta vënë përpara përgjegjësisë të një genocidi të vareve të përbashkëta të popullsisë pafajshme në Ukrainë e tjera. Është një fuqi revizioniste, një fuqi e cila shikon vetëm ambicjet e saj. E kuptoj. Në imazhin publik shumë interesante ishte dhe mungesa e një takimit Ivica Dačić, ministri të jashtëm serb, duke njohur edhe figurën e tij dhe Sergej Lavrov në të njëjtin ambient, madje duke dhe si një shpërfillje e kisha me nxitim, duhet ikja pra ministri i jashtëm i Serbisë që nuk ka kohë të takohet me ministrin e jashtëm të Rusisë. Edhe në një kohë duhet thënë që në Serbi ka nisur fushata elektorale, për zgjedhjet atje dhe ne e dim perceptimin dhe ndikimin e madh që ka Rusia në vend. Si e ke parë këtë element, këtë sjellje të Ivica Dačić në raport me Sergej Lavrov? Ndoshta ishte një nga takimet më të pritshme për të zhvilluar në kuadër të këtij samiti. Në fakt, ta shikojmë në dy këndvështrime. Ministria e Jashtme ruse tha që pengecat për hyrjen dhe ardhjen e delegacionit rus me Sergej Lavrovin në Maqedoninë e Veriut, sigurisht u bë për arsye sepse nuk u dha hapësira ajrore dhe pati vonesa. Në të njëjtën kohë, deklaratat e Ministrisë Jashtme thanë që kishte një interes të madh të vendeve në OSBE, përfaqësuesve të delegacioneve tyre për takuar Lavrovin. Por ju keni drejtë që Dačić mendoj që është një taktikë elektorale. Ata nuk kanë patur asnjë kompleks bile në Kombet e Bashkuara në New York vitin e kaluar, kanë bërë edhe një marrëveshje në kulmin kur Rusia ishte në një pozicion antagonist me gjithë shtetet jo vetëm të Europës dhe të Perëndimit, por edhe me shumicën shteteve në globë. Kanë parasysh
adresimin që bëri Asambleja Përgjithshme dhe një vot unanime, po thuaj 2/3 të tyre dënimin e aktit të papranueshëm rus ndaj Ukrainës, okay. Një vendi sovran të lirë dhe demokratik. Në këtë kuptim, mendoj që Dacit shre për arsye elektorale, për ato frika që mos perëndimi ndryshon për krajin e tij për forcat e opozitës. Kemi parasysh një Dacic i cili jo vetëm nuk guxon të kritikojë Rusin, po ka rikthyer nipin e Miloševićit që të jetë pjesëtar në zgjedhjet e ardhshme, do të thënë jo vetëm që nuk është i reformuar, po është më rus se rusët. Do të thënë në pikpamjen e tyre të nacionaliste, në pikpamjen e tyre antiperëndimore dhe tjera. Prandaj nuk mendoj që ka një nuancë në diplomacinë sërbe, ka një taktikë të tyre, së mos para zgjedhjeve, nga frika që forcat e perëndimit në kushtet e një opozite e cila tashmë ka marrë për masa edhe më të mëdha në Serbi, mund të prishin atë balancë dhe t'ju rrezikoj pushtetin e tyre. Kjo ishte që mendoj unë që ata nuk u takuan. Por, duke mbyllur, duhet të them që ata takohen për herë. Do më thënë, veprimet që ndodhin në qeverin e Serbisë, të nacionalistëve sërb, bile i para lindin edhe ideve se çfarë duhet të bëjë. Kam parasysh tu deklaratën e Vulin, i cili bëri thirrje presidentit Vučić që t'i bashkohemi aleancës së jugut, do të thënë në polin e kundër të perëndimit në samitin e tyre të Afrikës së Jugut, edhe shumë iniciativa të tjera që tregojnë në thelb që kjo qeveri vetëm politikën dhe atë propagandën ka që mban një respektim, një mes të artë midis perëndimit dhe lindjes, por ata janë pikërisht një satelit i Rusisë dhe interesave të saj në Europën. Dua të dalim në një tjetër çështje, Shqipëri-Greqi. Si e keni parë ato letër që ka çuar Greqia tashmë në Bruksel, është një presion që po i bëhet Shqipërisë për çështjen Beleri, apo vërtet Greqia mund edhe të bllokoj hapjen e kapitujve të bisedimeve të Shqipërisë? Të dy janë të mbushme. Ka domethënë analistë dhe njerëz të politikës të cilët thonë që Zoti Rama tashmë ka bërë kërkesa që të gjendet një zgjidhje kompromisi për t'i shpëtuar faqen e tij, sepse ai luajti si në mënyrë tepër patriotike për të ngjallur ndjenjat e patriotizmit të militantët në Shqipëri gjatë zgjedhjeve, për treguar që ai është një patriot i madh shqiptar, në të kundërtën politikat e tij e kanë kompromentuar në lidhjet e vazhdueshme dhe projektet serbo-ruse me Vučićin. Të gjitha këto mendoj që gjithë kjo lëvizje e Ramës përpara zgjedhjeve, dënimin e Belerit, së bashku me interesat që ka Rama për zhvillimin e zonave turistike, që është në zemrën e tij për t'i ideuar të gjitha rizortet edhe ndarjen e pronave të shqiptarve midis miqve dhe oligarkëve të tij, të gjitha këto interesa treguan që krijuan një tension me Greqinë. Por a ishte ky një tension i rastit, vetëm për këto zgjedhje? Jo, unë mendoj që jo, sepse Rama gjithmonë ka parë politikën me Greqinë jo në mënyrë prioritare, jo ashtu si perëndimi gjithmonë e ka quajtur që Greqia dhe Italia, ose Italia dhe Greqia të jenë dy partnerës strategjik lokal të Shqipërisë që do bëjnë integrimin në institucionet e euroatlantike. Rama ka qenë për të qenë original në politikën e jashme, ka krijuar akse të reja të politikës, midis Beogradit dhe Ankaras, për të reguar që jo vetëm është original, por edhe ka një baras largësi tani të imponuar nga Shqipëria për Greqinë, atëre kur ajo ka nevoj. Në këtë kuptim, grekët mendoj që e kam pranuar Ramën, për arsye sepse ju i ka bërë lëshime të konsiderushme, dhe sidomos në mënyrë individuale, a i ka vendosur çdo gjë në lidhje me atë problem që ka Shqipëria me detin e përbashkët, me shfrytëzimin e zonave ekskluzive në detin jonë,
me rindarjen e kufirit midis Greqisë dhe Shqipërisë, ku kemi parë një kryeministër i cili ka luajtur në mënyrë personale, ka zhbër të gjitha institucionet që në rastin e sovranitetit të vendit, siç është institucioni i presidentit, i ka anashkaluar. E kuptoj, po. Dhe Greqia këtu ka bërë lëshimet e saja. Tani e ka kuptuar dhe duhet të themi që ndoshta ajo nuk e beson më, e shikon që ky është një aktor tepër konjunktural, një aktor që nuk është i besueshëm dhe prandaj e mban këtë çështje për shumë qëllime. Unë mendoj që Greqia unë mendoj që Greqia do të shkojë deri në fund kësaj. E kuptoj, por ambasador, sa normale është që tani pavarësisht se si nisi dhe dyshimeve që kanë të gjithë për çështjen Beleri. Çështja Beleri tani është çështje drejtësisë. Është drejtësia ajo dhe si mundet një vend antar i Bashkimit Evropian të bëjë presion një drejtuesi ekzekutiv të një vendi që të imponoj institucionet e drejtësis ku vetë Bashkimi Evropian na kërkon që politika të mos hyjë drejtësia, drejtësia tjetë e pavarur. Pra një vëndantari Bashkimit Evropian i kërkon një politikanit të ndërhyjë drejtësia për një të zgjedhur lokal. Esmeralda, kjo do të ishte në qovë se Shqipëria do të ishte një vënd normal demokratik. Por grekët, kur ju duhet, e din mirë se çfarë vepronë në Shqipëri, dhe kjo është një nga kritika time ndaj Greqisë, që gjatë gjithë saj kohë si Greqia, si Italia, për të arritur marveshjen në interesat të tyre personal, tu kam bëjë një parantese edhe të lidhjes midis kryeministes italiane dhe Ramës, ashtu si dhe për çështjen e detit midis Mitsotakisit dhe Ramës, kanë toleruar për zhvillimin e demokracisë në Shqipëri. Por ata e njohin që këtu edhe drejtësia është një drejtësi politike e varur, një drejtësi e komanduar nga elementet politik të ekzekutivit. Do më thënë kjo, kur diskutohet në rafshin teorik, mund të flitet në këtë mënyrë që e ka drejtësia punën. Po këtu e din gjithë se drejtësia e Shqipërisë është një drejtësi e komanduar nga Zoti Rama. Dhe rasti Beleri ishte një rast flagrant, për arsye sepse Zoti Rama nuk guroi edhe të kritikonte, të ishte arrogant, të përcaktonte ashtu siç bën gjithmonë. Shikoni deklaratat e kryeministrit shqiptar se si jep orientimet drejtësisë. Në rastin e fundit para dy ditëve duhet mireni me 21 janarin, në raste në kongrese dhe në asambletë e Partisë Socialiste se kush janë goditja e liderëve të opozitës, domethënë ky njeri nuk mund të shitet pafundësisht, mund të gënjej me propagandë vendin. Mirë, po ndoshta propagandën e ka për të mbrojtur edhe të korruptuarit e tij që janë sot para drejtësisë. Po, pa diskutim, jo, ato shiko, është shumë interesant, ai nuk pyet për ato. Autokratët mund të sakrifikojnë të gjithë, vetëm veten e tyre të ruajnë. Bile, autokratët nuk duan të ndajnë historinë me të tjerët e para ose të kenë dëshmitar të veprimeve të tyre. Prandaj unë e shikoj normal që edhe goditja brenda llojit të tyre të ministrave të Ramës do të vazhdojë si një justifikim i propagandës që drejtësia funksionon në mënyrë normale, por nuk është kështu. Prandaj në përgjigje të pyetjes tuaj, Greqia njeh mirë se çfarë pavarësie. Tu kemi një shtet të kapur dhe kjo është më së e ditur nga jo vetëm nga Greqia, Italia, por edhe gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Po pse nuk funksionojnë? Ky është një problem. Pse janë indiferent ndaj promovimit të demokracisë që është nga parimet bazë të perëndimit pas revolucionit demokratik në vendet e Europës lindore. Domethënë, kemi dhe shikojmë një politikë pragmatiste të vendeve të Bashkimit Evropian të ruajtjes të një stabilokracie për interesat e tyre të momentit që të kemi një situatë qetë, një paqe në kushte normale, mundësisht të kontroluar nga autokratët e te. Prandaj, Greqia e bën këtë lëvizje se e di mirë, ashtu si që kuptojnë edhe përfaqësuesit e Brukselit, që në Shqipëri nuk funksionon demokracia, është një shtet i kapur, një shtet i korruptuar, edhe kjo ka qenë duke mbyllur Esmeralda, edhe dje në Parlamentin Britanik, ka qenë një sesion tepër i rëndësishëm i Komisionit kryesor të tyre në parlament që elementet të tillë si klientelizmi dhe korrupsioni janë elementet të cilat Bashkimi Evropian, vendet perëndimore po mbyllin syt
për të ruajtur ato sistemet autokratike që nuk krijojnë gjë tjetër vetëm stabilokraci. Ky ishte esenca e diskutimit dhe në parlamentin anglez. Tani, edhe një koment, vetëm se dua shumë shkurt këtë, se jemi në minutat e fundit. Në Itali, kishte një debat të madhë ditët e fundit, sa i përket marrëdhënieve të Shqipërisë me Italinë. Unë nënshkrua një marrëveshje, Shqipëria të merrte emigrant nga Italia, por nga ana tjetër, Shqipëria refuzoi të japë votën Italisë për Expo 2030. Po, për arsye sepse Rama është mikë dhe ruan interesat e tij me Emiratet e Bashkuara dhe me vendet e Gjirit Persik. Është rruga e tij kur një ditë autokratët sigurisht mendojnë edhe për exit strategjinë të tyre, ku do të shkojnë? Sepse duke mbajtur popullin e izoluar, duke kapur shtetin, duke deformuar drejtsinë, duke futur ose u përpjekur që të prishin të gjitha rregullat e demokracisë, nuk e shikojnë perspektivën e tyre në vendin e ti. Dhe Rama, edhe projektet që ka për portin e Durrësit, marrëdhëniet që ka krijuar me Emiratet e Bashkuara, me Arabinë Saudite, i ka në mënyrë personale lidhje të cilat i sigurojnë atë bashkëpunimin e më tepër. Te kemi parë dhe në Këshillin e Sigurimit, telefonatat e ministrit jashtëm të Arabisë Saudite, prandaj kjo është një politikë klienteliste, personale, që nuk përfaqëson asnjë asgjë të re. Dhe kur vjen puna, Rama e kujton që të gjithë duhet të japi diçka. Prandaj ne e quajmë lider klientelist për interesat e tij. I dha Italisë edhe Melonit të drejtën në një mënyrë që ishte një min mesatë dhe do të vazhdoj të jetë si për arsyet e sigurisë dhe problemet sociale. Nga ana tjetër, ju jep dhe miqve tyre arab për atë që thash që është dhe mendoj të jetë exit strategji për Ramën në të ardhmen. Falenderoj shumë ambasador që ishe me ne. Ditë të mbarë. Kënaqësia ime. Mirupafshim.